Mishë të mi ka pasur një numër zhvillimesh në Kosovë, të cilat do t'i diskutoj sot me dy tëftuarit e mi, me Afrim Kasollin, analist dhe ish deputeti lëvizjes vetëvendosje, dhe me Naile Demaj, që vjen nga Shoqata e Gazetarve në Prishtin. Nëse i kam, regjia, për shëndetje të dyve, të fillojmë diskutimin me atë që ka qenë në fakt një nga problemet që po vazhdon edhe të diskutohet. Shoqë e kam Afrim Kasollin. Përshëndetje, Linda. E kemi Afrimin? Afrim, përshëndetje. Faleminderit shumë që jemi ne sot. Përshëndetje. Më dëgjon Afrim? Po, dëgjoj, Linda. Ju dëgjoni? Nuk e dëgjoj ende Afrimin, ndërkohë që përpiqemi që të rilidhemi dhe që unë ta dëgjoj këtu në studio, Afrim Kasollin, por edhe ndërkohë që përpiqemi të lidhemi me Naile Demaj nga Shoqata e Gazetarve, e provojmë, e kemi Afrimin? Përshëndetje, Linda. Përshëndetje, tani edhe unë ju dëgjoj edhe juve më dëgjoni. Afrim, do doja që të diskutonim një çështje në fakt që nuk ka ndodhur sot, por duke që ka një intensifikim të asaj që do ta quaja propaganda e luftës, më korrigjoni ju nëse e kam gabim. Kryeministri Kurti, zyrtarë të tjerë të qeverisë deri tek deputetë të thjeshtë të lëvizjes vetëvendosje vazhdojnë të flasin për luftë me Serbinë, a thua se ajo do të ndodhë sot? A thua se Kosova është vetëm dhe këfori NATO, Alianca Veri Atlantike nuk është në Kosovë, të kryohet për shtypja si kur ka një rizik eminent dhe që Kosova është vetëm në këtë rizik. Ish kryeministri Ramush Haradinaj në fakt ka thënë edhe mbrëm, paka shumë ka qënë kjo linja, do doja që ta citoja dhe do doja opinionin tënë për këtë. Në fakt, ajo që a i thot është në veri të Kosovës janë Green Berets, apo beretat e gjelbra amerikane, të cilat kujdesen për atë pjesë të Kosovës, pra rendin dhe sigurin. Ndërko që këfori NATO-ja garanton kufit e jashtëm të Kosovës. Ka thënë gjithashtu se është ofendim dhe që të fyen inteligencën që fëmi jash, po e citoj ish kryeministin Haradinaj, vazhdojnë të tregojnë se çfarë është duke ndodhur në veri, ndërkohë që e rithekësojmë, është NATO, është këfori, dhe çfarë do që do të donte të bënte Serbia, sigurisht që përballja e saj është me Aleancën Veri Atlantike. Pse i duhet Albin Kurti dhe lëvizjes vetëvendosje një propagandë e tillë lufte që përveç të tjerash shkatron dhe dëmton imazhin e Kosovës e bën atë një vend të thuash sikur do të ndodhë diçka sot apo nesër dhe largon absolutisht edhe investitorët e huaj që nuk do të investonin në një vend që pret të ketë luftë. Mund të quaj propagandë, retorikë, fjalime, luftës e tjerë, po është të vërtetë që kohën e fundit disa prezitarëve kryesorë të kushtetit duke përfshirë kryeministrin Kurtin e disa paraqitje mediale, por edhe krye parlamentarin Konjufca, në vazhdimësi e kanë potencuar rrezikun që ekziston nga ndonjë sulm i mundshëm nga Serbia, madje pas kritikave që mori krye parlamentari Konjufca sikur u tërhoq dhe kërkoj falje nëse ka shkaktuar shqetësimet e qytetarët e Kosovës me paralajmërimet që ka bërë për rrezikun. Linda, kjo tashmë ndahet në dy rrafshe, ndoshta mbasi është e sforcuar retorika e pushtetit dhe qëllimi i tyre është që ta përmirësojnë imazhin e Kosovës, mund të jetë edhe ky qëllimi që ta portretizojnë Serbinë si një vend agresor, si një vend i cili kërkon paqen dhe stabilitetin rajonal dhe që Kosova është viktimë e sulmeve eventuale të saj. Por në anën tjetër që si rrezik ekziston edhe kjo nuk mund të mohohet, sepse me vetë faktin që ka ndodhur njëherë me 24 shtator, ka pasur tensione, nuk do të thotë që janë të kaluar përfundimisht rreziqe që i ka nosen Kosovës, kjo madje nuk është e rastishme edhe pse trupat e KFOR-it që i përmendet ju, trupat e NATO-s janë shtuar në Kosovë, raporti i fundit i NATO-s para një dite, dy dite, po ashtu e përmendi situatën tetë të brisht sa i përket sferës sigurisë, dhe mund kujtohet edhe shumë herët edhe vetë generali i NATO-s për Evropën, Christopher Cavalli, në një prononcim kishte deklaruar se i duhen trupa shtesë për të mbrojtur nga ndonjë rrezik eventual që mund t'i kalojë si Kosovës edhe Serbisë.
si Kosovës edhe Bosnje Hercegovinës, se a do të mund të ndodhë kjo në kuptimin e një lufte klasike, asun nuk besoj, por që provokimet të situatës nuk përjashtohet mundësia që mund të ketë, por pa dyshim me vetë shtimin e trupave të këforit, tregon që Alianca Euroatlantike, Bashkia Ndërkombëtare është vendosur që ta mbrojë Kosovën. Po ashtu si që pamë edhe ndihma sekretari Amerikan i shtetit O'Brien deklaroj që po ashtu për veriun që mbetet një kërcnim dhe tha një deklaroj... Ndjes se po ndërpres, Afrim, ndjes se po ndërpres. Të gjitha ato që po thoni sigurisht që qëndrojnë dhe sigurisht që i dim të gjithë. Por, nëse Kosovës dhe qytetarëve të Kosovës dhe opinionit nuk i thuhet që po, kërcënime ka dhe nuk ka vend në fakt që nuk përballet me kërcënime në një situatë gjeopolitike si kjo. Por, kur nuk i thuhet që ajo që garanton dhe ata që kanë garantuar dhe vazhdojnë të garantojnë, janë trupat e NATO-s, është Alianca Veriatlantike, nuk do shkoj Albin Kurti në kufirin verjor të përballet me Serbinë. Është NATO atje, janë trupat e Aleancës. Si që ka ndodhur edhe me 24 shtator. Që përballimi i mësimjes paramilitare serbe do të ishte i pamundur mbase pa asistencën e trupave ndërkombëtare dhe mbështetjen që i kanë dhënë policisë. Atëherë, pse bëhet kjo propagandë e luftës? Kjo është pyetja, Afrim. Pse i duhet Kosovës një propagandë e tillë vazhdueshme e përditshme e luftës, e cila shqetëson njerëzit, largon investitorët e huaj dhe në fund të fundit kur e dëgjon harron në një sekond që NATO është aty? Është absurde e llojit vet apo jo? Padyshim, nuk ka dyshim që kjo bëhet edhe për nevojat të konsumit të brendshëm elektoral. Po asnjë dyshim, por ideja dhe poenta ime e diskutimit ishte që megjithatë ta tregoj edhe anën tjetër që edhe raporte kredibile ndërkombëtare dhe po nuk i ka mohuar njëri, Afrim, nuk i ka mohuar njëri. Nuk i ka mohuar njëri ato. Vet NATO flet për to. Vet Washingtoni apo kryeqytetet e tjera evropiane. Askush nuk e vë atë në dyshim. Çështja është kur kjo keq përdoret. Dhe unë këtë dua që të diskutojmë. Pra, kujt i shërben një retorikë e tillë e luftës, një propagandë e tillë e luftës? Nuk ka dyshim se sforcimi i saj përdoret për nevojat e mbrendshme elektorale, do të thotë pas një dështimit në shumë sfera të qeverisjes, mbase kjo është tema kryesore që ka pushteti aktual, ta themi kështu si zanat, ta përdor këtë për ta bajtur të mobilizuar opinionin rreth kauzës së tyre. E kuptoj. Afrim, të lutem, vazhdo të qëndrosh në linjë, mos më shkëput, sepse do ta vazhdojmë bashkë diskutimin, ndërkohë më bashkangjitet Naile Dema, Naile më në fund, jemi bashkë. Përshëndetje dhe faleminderit shumë që mundaj që të jesh në Balkan Update sot, sepse kemi të qështje të rëndësishme. Faleminderit shumë Linda për mundësinë, faleminderit. Okej, Naile, një nga temat që në fakt 24 orët e fundit në Kosovë është diskutuar gjithkund dhe veçanërisht në këto ambjente të kësaj racës sonë të gazetarve, ka të bëj pikërisht me këtë ligj ka shumë të diskutueshëm që miratohet me 58 vota, që do të thotë vetëm e votat e shumicës në parlament, një ligj i sjell nga qeveria Kurti dhe që ka të bëj ekskluzivisht me mediat. Pra, jashtë u quajturi ligji për KPM-n. Gazetarët dhe shoqatat e medjave kanë shprehur qartë kundërshtimet e tyre, ndërkohë që opozita ka thënë se do ta dërgojë në gjykatën kushtetuese. Sipas jush, cilat janë problemet kryesore me këtë ligj? Linda, ne kemi shkuar që edhe dje farmacin lepi mungesën në konsultimit me falet e që të duhet që të përqira, kur është miratuar pyleq. Por në fakt, nuk ka qenë vetëm dita gjashme që kemi shfaqë shqecimin tonë se asociacionit gazetarëve lidur me këtë qështje. Në vazhdimësi kemi bërtire, kemi dalë me deklaratat, shumëta që të mirën parasysh, letisuaj një imputet ose kontribut që e ka ndonë shëqria civile, asociacioni gazetarëve të medjave, por të mos e arruan dhe një fakt shumë të rëndësishëm dita, organizatat ndërkombëtare në Kosovë, duke përfshirë edhe përfaqësues të ambasatave këto dhe ambasador, kanë pas reagime të shumë të lidhur me miratimin e këtij projekti ligje, për faktin që e kanë quajtur edhe ditë të zezë, kujtoj këto Ricardo Gutierrez, për shembull, sekretari i Federatës Evropiane të Gazetarëve, e quan ditë të zezë për lirinë e medias dhe për demokracinë në përgjithësi
të në Republikën e Kosovës, Migrantin e Reti Ligjit. Edhe njëse asociacioni këtë shfaq pak naci të shqecimet tona, më shumë se sa pak naci, lidur me to për faktin që po e shohim si një mënyrë tjetër, përmes të cilës qeveria synon që ti le ta quajmë ti disiplinoj dhe ti mbaj në kontroll mediat në Kosovë, duke i futur mediat online në ambrellën e Komisionit të Pavarur të Mediave, duke parapar gjoba tepër të larta për to deri në 40.000 euro. Besoj që në Kosovë, përmbase në secilin vend të Ballkanit, një gjopë prej 40.000 eurosh për një medium online, një portal në rastin konkret, nuk kupton falimenter. Me dhe kjo mund të përdoret si një farë mjeti për disiplinim të medjave që eventualisht mund të mos jenë shumë në një linjë, le ta quajmë, me politika qeverisë, se të cilës do qeveri që vjen në krye. E kuptoj, e kuptoj. Naile, unë do doja të mbaja në fakt goxha gjatë, por e di që ti ke një edicion lajmesh për të bërë dhe i ke minutat kështu shumë të vlefshme. Kështu që do të ndërpres këtu duke të falenderuar shumë për analizën tënde dhe për në fakt për të shprehur shqetësimet që ka komuniteti gazetarëve në lidhje me këtë ligj. Të falenderoj shumë. Faleminderit Linda për mundësinë, faleminderit gjithashtu edhe për mirëkuptimin, po më vjen shumë keq që s'mund të jem më gjatë, por siç e tha kam një edicion lajmesh. Të cilin isha në përgatitje shumë. Të tipa, kështu që ndëgjoha mirave tjera. Faleminderit shumë ty, Naile Dema, që na u bashkangjit nga Prishtina, në lidhje me një ligj shumë të diskutueshëm, të miratuar nga qeveria Kurti dhe nga parlamenti me votat e shumicës, dhe që ka të bëj me lirin e medias. Vazhdoj të kem Afrim Kasolli ndërkohë në linjë dhe do të vazhdoj diskutimin. Afrim, do t'i rikthehemi këtyre çështjeve të sigurisë që me thënë të drejtën janë gjithmonë për vende si Kosova, janë gjithmonë shumë të ndjeshme, por edhe shumë të rëndësishme. Në një situatë geopolitike si kjo që është, presidenti Osmani e bëri të qartë nga Washingtoni se mund të ketë fitore të përkohshme ditore, por në fakt ajo që Kosovës i duhet është fitoria afatgjatë, që nënkupton koordinim, bashkëveprim me aleatët dhe jo veprime të njëanshme, për të cilat, për fat të keq, Kosova vazhdon të jetë nën sanksionet e Bashkimit Evropian. Në lidhje me veriun, sepse kjo është çështja praktikisht, mendoni që do të ketë një ndonjë ndryshim të kursit nga qeveria Kurti që të bashkëpunojnë me ndërkombëtarët, me aleatët perëndimor në veçanti, NATO, KFOR-i, janë pjesë e kësaj, dhe të mos ndërmarin veprimet të njashme të cilat nuk janë, le të themi, para dakorduar me ta. Linda, tash edhe kjo qeveri vetëm ndodhet në mandatin në vitin e fundit të mandatit të saj qeverisës, duke marrë parasysh edhe dinamikat gjeopolitike që po ndodhin derisa të konsolidohen strukturat e reja të Bashkimit Evropian, po ashtu zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë nuk pres që mund të ketë ndryshime rrënjësore në këtë drejtim, mbase vetëm mund të kemi edhe ndonjë aranxhim të ndonjë takimi të sikur ai i dështuar i muajit të kaluar. Befasit mund të ndodhin, për shembull është përmendur çështja e urës në pjesën veriore, çështja e urës që ndan në qytetin e Mitrovicës, mbase mund të ndodhin befasit të tilla, por nuk mund ta them me siguri të plot. Ajo që presidenti Osmani e deklaroi në një intervistë për mediumin e zërit Amerikës ishte edhe një diçka signifikative që e dallonte, siç e ka dalluar në vazhdimsi me qeverinë e Kosovës në këtë temë sa i përket rolit dhe rëndësisë së koordinimit me bashkësinë ndërkombëtare. Ajo tha që mbase Kosova tha duhet të rikthehet strategjisë së vitit të negociatave të Vjenës, kur ajo bashkëbisedonte dhe dialogonte me bashkësinë ndërkombëtare dhe në fund i zbatoj obligimet e marra para bashkësisë ndërkombëtare me kusht që ta përfitonte atë për cilin kishin hyrë në proces për kundër sabotimit që i bëri Serbia. Në një farë mënyrë, presidenti Osmani e la të kuptohet që Kosova është në gjendje dhe duhet të zbatoj obligime që i ka marrë si me marrëveshjen bazike, ashtu edhe me aneksin e zbatimit në orë, por vetëm nëse ka garancione ndërkombëtare që rruga e saj e integrimeve euroatlantike më pastaj nuk do të mbaret dhe nuk do të sabotohet nga pas sabotimi i Serbisë. Diçka që nuk e kemi dëgjuar nga që është thënë ose është përkrahur ose është bërë në koordinim edhe me qeverinë e Kosovës në këtë dimension në politikën e jashtme, dhe këtu duhet kujtojmë diçka se madje kryeministri italianishëm Kurti
këti në kohën kur nuk ishte ai dhe Lëvizja e tij dhe kur nuk ishin as si subjekt parlamentar, pikërisht e kishin kundërshtuar këtë metodë të ndjekur nga ish leadershipi politik i vendit, të cilin dje presidenti Osmani konsideroi që mund të jetë e suksesshme në zhbllokimin ndërkombëtar të Kosovës. E qartë, e qartë. Afrim Kasolli, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit shumë dhe për gjithë analizën tuaj. Ishte e knasi lindë atjem. Faleminderit shumë.